Ka nisur aplikimet për marrjen e bonusit të rijetësimit që prej datës 9 maj. Ky bonus është iniciativë shpallur nga qeveria shqiptare. Kjo mbështet të gjithë ata që kanë në pronësi apo përdorim një objekt në qendra historike, ansamble historike urbane, zona arkeologjike apo monumente kulture jashtëtyre për t'i restauruar. Grantet variojnë nga 1 deri në 5 milion lek. Deri në 1 milion është granti për ndërhyrje në mirëmbajtje, konservim, restaurim çatie, fasada dhe muratur. Në 5 milion është për ndërhyrje, konservim dhe restaurim i pjesëm ose i plot, ku mund të përfshihen instalimet elektrike, sanitare, mekanike. Lidhur me rëndësinë e këtij aplikimi, është prononcuar kreu i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare, Pezan Arexha. Në fakt ne kemi 3-4 muaj që punojmë në lidhje me bonusin e rijetësimit, qoftë me individ, qoftë me sipërmarrës ekzistues apo të ardhshëm. Kështu që pak a shumë jemi përgatitur dhe e kemi përgatitur si drejtori për dokumentacionin nevojshëm që duhet plotësojnë. Sistemi në fakt është përmes e-Albanisë, pra është gjithë elektronik dhe ne do asistojmë ata që do marrin pjesë në bonusin e rijetësimit edhe përmes formës së aplikimit edhe vështirësitë që mund të hasin në këtë rrugëtim. Mendoj që mund të jemi një nga qarqet të cilët kanë kërkesën më të madhe, gjithsesi shpresoj shumë që të gjithë ata që kanë punuar në këto 3-4 muaj të arrin të fusin dokumentacionin dhe njëkohësisht kemi kohë mjaftueshëm deri në 6 qershor për të futur edhe individë të tjerë të cilët ose nuk kanë patur kohën përgatitjen ose nuk kanë qenë në dijenim me bonusin e rijetësimit. Parashikohet që të vazhdojë në 3 vite të ardhme, edhe nëse do jetë i suksesshëm besoj që do zmadhohet edhe zgjerohet gjithmonë më shumë. Për Gjirokastrën një investim i tillë është shumë i nevojshëm. Sepse siç mund ta dinë të gjithë qytetarët e Gjirokastrës, një nga problematikat e këtij qyteti është pikërisht mbajtja edhe restaurimi i objekteve, prandaj edhe shumë prej tyre ndër vite kanë humbur sepse kërkojnë një investim madhor. Përmes bonusit do bëhet e mundur në fakt dy elemente, atë të mirëmbajtjes së objekteve ku banojnë qytetarët e Gjirokastrit, por në të njëjtën kohë do jepet mundësi edhe shumë sipërmarrëse që të marrin grantë për të cilën jetë idetë të tyre, për ta bërë më të lehtë procesin e sjelljes në jetë të sipërmarrjes. Të dyja aplikimet kanë gjashmëri, po ka dhe në veçanti, kur vjen puna te pjesa e individit, përveç projektit dhe preventivit të restaurimit, edhe njësër elementës që duhet mbaj projektin vetvete, banuesi duhet të ketë ose certifikat pronësie, ose një vërtetim nga bashkia për mes të cilës vërtetohet që ai banon në këtë banes, që mund tjetë ose jo monument, po duhet tjetë brënda zonës muzeale. Ndërsa te pjesa e sipërmarrësit, ai duhet bëjë edhe një plan biznesi, një vetë deklarim, dhe në njëjtën kohë duhet ta disponoj certifikatën e pronësisë ose të ketë një kontratë qirare me minimalisht një vjet. Rexha u drejtoi të interesuarve me anë të një apeli të bëjnë pjesë e këtyre aplikimeve. Unë shpresoj shumë që numri i aplikuesve të rritet, pra mos jenë vetëm ata me të cilët unë jam në dieni, por të vinë edhe individë të tjerë të qytetit, sepse është një mundësi e artë për të sjellë në jetë qoftë mirëmbajtjen e objekteve të tyre, për të marrë edhe një grant të cili mund t'i ndihmojë dhe mund të kontribuojë në përmirësimin dhe mirëmbajtjen e monumenteve të qytetit Gjirokastrës. Aplikimi për marrjen e bonusit të rijetësimit përfundon në 6 qershor.